Bjeshkët e namuna përpushtues e të bekuara për shqiptarët rrethon hije rënda të gjithë luginën ku shtrihet plava e Gucia. Dikur ato kanë qenë pjesë natyrshme e krahinës së Kelmendit. Bukuritë natyrore në këto zona janë shkrirë gjithmonë me betejat përmbietes, me përplasjet, mos në shtrimin, legjendat e burrave e burrat e legjendave. Thon shpesh mi se shpirti shqiptar, për të mos humbur mes shekujsh, përfaqësoi më së miri nga kjo krahinë e nga ajo që shkroi dikur e që kërkohet fatkeqësisht të fshihet sot. 82.6% kanë qenë shqiptarët në plave Guci deri më pak se 100 vite më parë. Këto janë shifrat zyrtare të përdorura edhe nga delegacioni shqiptar në konferencën e paqes në Paris në vitet 1919-1920, të cilat i përkasin regjistrave turq të kohës. Por çfarë ndodhi me këtë shumicë dërmuese? Ku humbën shqiptarët? Si u asimiluan ata? Plave e Gucia kanë shumë për të treguar. I gjithë sistemi i kohës së perandorisë osmane funksiononte në bazë të regjistrimeve të popullsisë. Kjo garantonte saktësinë plotë të dhënave. Mes tyre dallohen ato që i përkasin Gucisë, pjesë të cilës llogaritej e gjithë zona. Shqiptarët rezultojnë mbi 82%, serbët 15.5, ndërsa kombësitë e tjera vetëm 2.9. Por çfarë ndodh sot? Shqiptarët të ndarë në dy komuna, Plavë e Guci, janë të kurur në më pak se 18%. Shumica u takon boshnjakëve, që tashmë janë mbi 50%, duke marrë edhe kryesimin e dy njësive vendore, dikur rënjësish shqiptare. Por si mundet në një krahin ku nuk njihen prurje masive të popullsisë boshnjake, të ketë një numër kaq të madh të tyre? Mundësit janë dy. Njëra, se ata kanë ardhur pa i parë askush. Dhe tjetra, dhe më e logjikshmja, është se ata janë shqiptarë të cilët deklarohen boshnjak. Sigurisht, ne përgjigjen e dim, por në kushte kaq absurde, është e vështirë të mos bësh edhe ironi. Por le të shikojmë gjithçka hap pas hapi, të analizojmë historinë e kësaj zone dhe ndryshimet e saj. Në vitin 1878, traktati Shën Stefanit dhe Kongresi i Berlinit e shkëputën padrejtisht këtë zonë nga trungu shqiptar, duke ja bashkangjitur shtetit malazez. Mes këtyre dy momenteve, shqiptarët organizojnë lidhjen e Prizrenit, një nga udhëheqësit kryesor të së cilës ishte Ali Pazh Gucia. Nëse shumë pjesë ran, në plave Gucia organizuan disa ndër betejat më të jashtëzakonshme të historisë shqiptare. Malazezët e rrethuan këtë krahin me mbi 12 batalione, përballë tyre trupat vullnetare shqiptare me më pak se 4.800 burra, nga të cilët shumë ishin nga Gjakova, Peja, Rugova, Shkodra e Malësia përreth. Shtabi i përbëhej nga figurat e njohura të kohës, si Ali Pazh Gucia, kryetari i tij, Sulejman Vokshi, Haxhi Zeka, Mit Sokoli, Filip Çeka, Çel Shabani, Isuf Sokoli e shumë të tjerë. Pa harruar, njeriu që u kthye në legjendë, Jakup Ferri. Jakup Ferri ka qenë në plejadën e atyre trimave, aty në burrave, cilët kanë pas guzim, kanë pas forcë dhe kanë pas dëshirë, dhe më thonë, t'ja kthejnë pushkin sultanit dhe t'i kundërshtojnë vendimet e Kongresit Berlinit, që nuk ka qenë një punë e lehtë, sidomos në kushtet me të cilat kanë jetu në atë kohë. Natyrisht, Jakupi s'ka qenë vetëm, gjithmonë shkon trimi mirë me shokë shumë, e ka pas për krahin e popullit. Mes tyre një ndër betejat më të ashpra është ajo e Nokshiqit, në fund vitin 1879. Shqiptarët, prirë nga Jakup Ferri, u gjendën mballë 2 apo 3 herë më shumë ushtarve malazez, me në krye Mark Milanin. Pas një përplasje të ashpër, deri trup më trup, në afërsi të fshatit, malazezët u thyen, duke psuar humbje të mëdha. Ka të dhëna se ata lanë ballë trupave të Jakup Ferrit
rreth 700 e më shumë të vrarë. Është e pamundur të bësh historinë e plavës dhe të gucisë, e të mos përmendësh një nga figurat më të njohura të historisë shqiptare, Jakup Ferrin. Kush ishte ky prijes që jetën ia kushtoi betejave dhe çështjes kombëtare, por edhe pasuesit e tij, që ndoqën të njëjtën rrugë. Ai ishte pjesëmarrës në lidhjen e Prizrenit dhe drejtoi trupat kahali pas gucisë në Gjakov, duke vrarë në 1879 Mehmet Ali Pash Maxharin, i dërguar i sultanit për të dorëzuar plavën e gucin në duart e malazezve. Të emruar nga lidhja e Prizrenit, komandant të përgjithshëm të trupave mbrojtëse të veriu të Shqipërisë, Ali Pash Gucia Jakup Ferri thyen ushtrit e Krajl Nikollës në beteja krejtësisht të pabarabarta. Një anë kanë qenë trimat shqiptar, vullnetar shqiptar, me të pajisur dopt, të ushqyer dopt, po me entuziazm të madh, dhe nga ana tjetër ka qenë ushtria e rregullt, e malit zi, e pajisur nga forcat e mëdha, domethënë, unë kam shkruar edhe për këtë çështje, domethënë me armë më moderne të asaj kohe, me topa, me mitraloz dhe me pushk, domethënë me fishek që shqiptarët nuk e dija kanë pas ndonjë, kanë pas kryesisht armë të primitive, kapsullaçi, atagone kështu me radhë. Megjithatë, entuziazmi dhe vullneti i popullit shqiptar kanë ngallmy dhe lufta e Nukshiqit konsiderohet si një ose ndoshta edhe lufta më e madhe, fitoria më e madhe e popullit shqiptar, të cilin e ka arritur po ndihem nga jashtë, do të thonë me forca vetanake. Të njëjtat humbje të mëdha trupat malazeze pësuan edhe në përballjet në fillim vitin 1880. Jo vetëm për forcimet e ardhura për të thyer shqiptarët nuk mjaftuan, por as mbështetja e perandorisë osmane, e cila pati rënë dakord për dorëzimin tek malazezët të kësaj krahine. 7 dhe 8 janari u solli një humbje thuajse të turpshme. Rreth 12.000 trupave malazeze të drejtuara nga renegati shqiptar Mark Milani, i cili u detyrua të tërhiqej duke lënë pas shumë të vrarë. Ja si kujton vet Ali Pash Gucia, komandanti i përgjithshëm këtë betejë, në një letër dërguar një ndër miqve të tij. Në ndeshjen që patëm me malazezët e intën që shkoi, ata pësuan humbje të rënda dhe u thyen. U dojgjën tre fshatrat të tyre. Ra në duar tona 37 krena, një flamur dhe 4 arka municioni. Shqyqyr zotit Anajon pati vetëm pak të plagosur dhe të vrarë. Nuk mund të tregohet nderi dhe fitoria që korëm në këtë betejë të përgjakshme. Jehona që mori kjo betejë, për edhe presioni e letrat e shumta që u dërguan nga patriotët shqiptarë në mbështetje të plavës e gucisë, dalohen tek vëmendja që kësaj çështje në 1880 i jep edhe New York Times. Gucia dhe plava janë përfolur shumë, lidhur me marrëveshjen e çështjes së kufive në mes të malit të zi dhe portës. Në çdo qytet të Evropës, këto dy qytete janë teme diskutimeve në qarqet diplomatike. Emrat e tyre janë publikuar me qindra herë në çdo gazetë të rëndësishme botërore dhe telegramet përmes Atlantikut kanë ardhur deri te ne. Pikërisht në përfundim të kësaj beteje, në janar të 1880, në ndjekje të trupave malazeze, vritet Jakup Ferri. E megjithatë, pinjollët e kësaj familje nuk u tërhoqën nga fati i lidhur ngushtë me çështjen kombëtare, me plavën e gucin. Kjo është fotografia e rrallë që mban firmën e Marubëve në vitin 1901, në të cilën dallohen edhe 5 bitë e Jakup Ferrit dhe 4 nipat e tij. Në qendër Hasan Ferri, më i madhi i fëmijëve, e njeriu që vazhdoi rezistencën aty ku e la i ati, e në fakt, malazezët u kthyen sërish në plavë guci. Ata nuk ishin harruar atë humbje shkatrimtare ballë trupave të Ali Pash Gucis e Jakup Ferrit. Asnjë prej të dyve nuk ishte më, ashtu siç ishin vrarë në beteja të ndryshme, edhe shumica e krerëve që udhoqën luftrat e 1879-1880. Trupat malazeze, duke shfrytzuar nisjen e luftës së parë ballkanike në 1912, u derdhën sërish mbi plavë guci. Kudo nisën masakra të frikshme, pa kursyer as gra e fëmijë. Zonat të tëra u dogjën e u shkretuan. Ushtria malazeze nxori mbi popullsinë e pafajshme, gjithçka kishte mbledhur nga humbjet e viteve më parë. Pas më shumë se 30 vitesh, ata mundën të pushtojnë plavën e gucin.
Në vitin 1913, mbi plave Guci do të bjerë një ndër sulmet më të tmerrshme mbi popullsinë civile. Ato do të kulmojnë në atë që njihet si masakra e Previs, e ku qindra e qindra banorë ekzekutohen vetëm për shkak të besimit dhe etnisë. Dëshmit janë rënqesëse. Në këtë masakër u vranë më se 700 vetë, që përfshinin banorë të plavës e Gucisë, Vuthajve, por edhe Valbonës e Çeremit. Të gjithë u hodhën në një varr masiv, ku prehen ende edhe sot. Më se 2000 shtëpi u shkrumbuan, e shumë zona të tjera ran prej sulmeve të ushtrisë malazeze. Gjithçka u krye në radhë të parë se ishin shqiptarë, e më pas për shkak të besimit të tyre. Kudo nisi largimi. Nga vitin 1912, ka qenë një katrahur shqiptare në këtë troje, 12-13 a bën dhe kryqimi nga feja islame në fejnë ortodoxe me dhumë, dhe afër 20.000 njerëzve pe këtu i të shpërgullë. Kanë betë në kretë plavë negusit rrëth 6.000 njerëz. Janë vra në rrëth 1.500-2.000 njerëz, as kusht nuk din. Gjithçka u pajshtua disi gjatë viteve 1916-1918, kur zona ra në duart e Austro-Ungarezve. Pushtuesit e rinj i dhanë disa të drejta shqiptarve, me së cilave edhe të kishin krerët e tyre lokal. Komiteti për mbrojtjen e Kosovës, i themeluar në këtë periudhë, kishte degët e saj edhe në plave Guci, në krye të së cilës qëndronte Hasan Ferri, djali i Jakupit. Por, kjo do të ishte një periudhë shumë e shkurtër, që do të ndryshonte pas përfundimit të luftës së parë botërore. Por cila ishte skema që u përdorë për të larguar e asimiluar shqiptarët? Gjithçka më së shumti nis pas vitit 1918, që shënon krijimin e mbretërisë serbo-kroato-slovene. Themelet mbi të cilat u vendos kjo skemë ishin arsimi, kontrolli ekonomik dhe format e ndryshme të presionit apo përfitimet për ata banorë që fëmijët e tyre i çonin në shkollat në gjuhën slave. Ja se si funksiononte kjo makineri e tërës pastrimi dhe shuajtje identitare. Në të gjithë krahinën u sollën një numër i madh kolonës serb. Shkollimi ishte gjithashtu i detyruar vetëm në këtë gjuhë. Për më tepër, promovoi fakti se gjuha serbe ishte gjuha e racës superiore, ndërsa gjithçka ishte shqiptare duhej përbuzur. Për pak kohë gjatë luftës së dytë botërore, u lejuan disa të drejta për shkollim në Shqip, por nga krau tjetër përdorej krahmarrja. Ata prindër që pranonin të çonin fëmijët e tyre në shkolla slave, kishin përfitime të ndryshme, merrnin poste mbështetje financiare. Pjesa tjetër përkundrazi liheshin në varfëri dhe përbuzje të plot. Sigurisht kjo funksionoi vetëm pak kohë. Më pas me krijimin e Jugoslavisë komuniste, Shqipja u bë heretike. Nuk lejoheshin mediat në Shqip dhe asgjë që kishte lidhje me identitetin e vërtet të banorëve. Plava e Gucia u izolua tërsisht. Aq shumë u rrit represioni sa gjuha shqipe nuk lejohej të flitej as në për rrugë rrugica. Të qeni shqiptar u bë thuajse e pamundur. Për të kuptuar presionin e madh që bëi mbi popullsinë civile, mjafton të shikosh numrin e madh të larguarve nga këto toka, që nuk resht as sot. Brenda 100 vjetëve, dhunshëm nga ky vend, janë shpërgullur ose janë boshatisë të vene spaku 5 herë. Plan 12-ën, kohë kralevinës, si thojmë na Jugoslavi të vjetër, kohë 41-shtit dhe kohë 45-ën, kohë informbiros, si ka thonë, ose Rankovicit, dhe një shpërngulje aq e fuqishme ka ndodhë në viteve 70 dhe viteve 80 dhe ata në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po sigurisht, jo vetëm unë, po gjithë mërgjimtarët kanë një ndjenjë jashtëzakonisht të madhe atë dashurie, vendlindjes vetë. Dhe gjithë na që jemi atje, thuash, bijem në gjumë dhe zgjohem nga gjumi me kujtimet, me vendlindjen tonë, me gjithë ato që kemi përjetuar, po edhe me gjithë dhimbjen që kemi për vendlindjen tonë, sepse sa herë që vim këtu, e shofim që ky vend, po edhe gjitha vendbanimet ku jetojnë shqiptarët, thuaja se dita ditës po zbrazën. Sigurisht shqiptarët nuk ikën të gjithë, shumica qëndruan, por me një ndryshim. Vënë përballë pamundësisë për të jetuar normalisht në tokat e tyre, nisi një proces i tërë i konvertimit, fillimisht në musliman malazez e më pas në boshnjak. Jo vetëm plava e Gucia, por nga të gjithë fshatrat e zonës, vetëm tre kanë ende shumicë të qartë shqiptare. Ne jemi kanë gjithë thirrë shqiptarë të në rënd dytë. Për ata, njerëzit edhe kanë i këty.
se dejsa të pret dikush rënin me hinë punë, me krijua jetën këtu, me krijua familjen këtu, ai nuk ka pas ku me prit, se jeta është e shkurt, ai është shkon shpejt. Është interesant të shikosh se si banorët e Kukajve përpiqen edhe në vend prejen e të parve të ruajnë identitetin, e po kështu edhe në Martinaj e Vuthaj. Kjo është treshja e fshatrave ku shqiptarët kanë ruajtur pastër rrënjët, duke u deklaruar edhe si të tillë. Janë të shumta fiset e njohura që kanë lënë gjurmët në këto anë, Ferrajt, Gjëmbalajt, Prelvukajt, Ulajt, Dedushajt, Kukajt e deri tek Qosajt, nga vjen edhe akademiku i madh shqiptar Recep Qosja. Nuk është e lehtë të mendosh se çka kanë dhënë këto anë e më pas të përballesh me realitetin e sotëm. Në shumë fshatra, gjërat kanë humbur, e jo në qendra të çfarëdollojshme, por në një të tillë që mbështjell historinë e madhe të këtij vendi. Në këto toka, në 1879, Jakub Ferri, prirë trupave shqiptare, thyen të malazezët. Po sot, çfarë ndodh e çfarë ka ndryshuar këtu? Dikur fshati Nokshiç ka qenë i banuar vetëm nga shqiptarët. Sot, në këtë fshat nuk gjen asnjë familje të tillë. Ne, gjurmët e historisë të tij, do t'i kërkojmë atje ku është e vështirë të fshihen. Sot, në Nokshiç, në fshatin ku malazezët në 1879 pësuan një nga humbjet më të mëdha, nuk ka as shqiptar, as të tillë të boshnjakizuar, por vetëm malazez. Dukshëm skema ka qenë përmbysja historisë së këtij vendi, që vështirë se mund të kapërdihej nga slavët. E vërteta fshihet në këtë fushë, sot të mbytur nga fernajat dhe mbetjet e ndryshme. Kjo është vareza e parë e fshatit, ku prehen banorët e dikurshëm shqiptar. Sigurisht për të bërë ndryshimin, duhet të shohim edhe varezat e reja, varezat e banorëve të rinj malazez, e përmes tyre të kuptojmë historinë e vërtetë të këtij fshati. Në fshat nuk na mirë presin, dukshëm kanë diçka për të fshehur. Edhe ata e dinë se kjo tokë ka një tjetër histori. Të tjera gjurm, shpirtra që ende ikin e vinë, pa mundur të prehen në paqe. E me gjitha të në largime sipër, kemi mundësin të përfundojmë hulumtimin tonë për banorët e këtij fshati. Identifikimi i banorëve të parë autokton nuk është i vështirë. Përkundrazi, ai është lehtësisht i dallueshëm. Kjo është vendpreja e banorëve të rinj malazez të fshatit. Sigurisht, ndryshimi midis varrezës së parë, ku prehen shqiptarët e vjetër, dhe kësaj vendpreje të banorëve malazez është lehtësisht i dukshëm. Asimilimi i shqiptarëve ka krijuar edhe situata thuajse absurde, ku për shembull, një pjesë e familjes është shqiptare e tjetra deklarohet si boshnjake. Kështu në kullën e Cecunajve, një pjesë e familjes, edhe pse nuk flet shqip, ka nisur të shkund plurin e të rikthehet në rrënjët e para. Të tjerët jo. Pra disa prej fëmijëve janë 11 të tillë, 6 vëllezër e 5 motra deklarohen shqiptar. Të tjerët boshnjak. Identitet nashe familje je albanci. Identiteti familje son është shqiptare. Kjo kull ku gjendemi sot është prejardhje e familje son. Kjo kull është ndërtuar në 1882 dhe prej kësaj kulle kanë dalë të gjithë burrat e familje son. Iz ove kulle se izrodili svi nashi plemenici. Pa naravno postavlja një granica. Me vendosjen e kufirit mes dy shteteve, ata që mbetën nën malin e zi, humër shumë gjuhën amtare. Moja lična familja pola zna albanski, pola ne, ja ne znam i polovina naše ne. Nëna ka folur gjuhën shqipe shumë mirë, babai po ashtu.
e gjithë familja. Në ato kohë ka qenë më e vështirë të ishe shqiptar se bosnjak. Mbiemrave ju dha prapashtesa Iç dhe Viç. Disa familje i kanë kthyer emrat dhe mbiemrat, disa jo. Gjysma e familjes son gjithmonë ka deklaruar që jemi shqiptar. Pa unë e di pak shqip, nuk di mirë. Unë jam Bajazit Cesun. Nuk di mirë. I di në këtë priqa, unë mogu dhe se pole, are vako dhe zbarim dhe znam. Presioni ka qenë aq i madh, sa edhe i vetmi nga pasuesit e Jakub Ferrit, që ka mbetur në Krahin, e ka humbur gjuhën shqipe. E gjithë pjesa tjetër e familjes, që jeton mes Shqipërisë, Kosovës e vendeve të tjera flet shqip, ndërsa Alleni, Hoxha i Gucis, jo më. Ashtu siç edhe mbiemrin e ka të slavizuar. Un jam Alen Shaboveç, po në fes shqiptar din më mirë jam nipi Jakub Ferrit. E ta është ponisi në gjuhë bosnjake, sepse fjallë t'i kam shumë alet me folë, pëse si më kenë në shkollë gjuhë shqipe. Në sprovodet se moç në oruzhja... Tani, nuk përdoret më si në kohët e më parqë me lufta, por përdoret në një mënyrë tjetër demokratike për spastrimin, ku nuk lejohet as gjuha shqipe, dhe nuk kemi qasje as në kulturë, e në as një organ tjetër të plavës e gucis. As një bosnjake i kësaj treve nuk duhet ta mohoj, as nuk mund ta mohoj se prejardhjen e ka prej trevave shqiptare. Por a mund të rizgjohet kjo mase madhe shqiptarësh të bosnjakizuar? Prije svega, možda nam treba pomoć, jer mi sami ne možemo. Ja mislim da nam treba pomoć i Albanije, Albanske Akademije Nauke i Umjetnosti, Kosovë... Këtë proces duhet a vendos dhe ta bëjnë në një projekt Akademitë e Shkencave në Tiranë e Prishtinë. Projekt a fat gjatë, se nuk mundemi brënda një nate të shkojmë shtëpi për shtëpi e t'i themi bosnjakëve se dje kanë qenë të tillë, ndërsa nesër do t'jenë shqiptarë. Duhet me shkollimin, edukimin, tregimin në përshkolla për kthimin në rrënjët e veta. Është një proces i gjatë, por që mund të arrihet. Ka shumë të tjerë që nuk i pranojnë rrënjët e tyre. Në qendër të Plavës, ngrihet një ndër kullat më të ralla të gjithë krainës. Ajo është monument kulture dhe i përket pinjollëve të familjes Serxhe Pagiç, që prej më shumë se 5 shekujsh që kur është ngritur, origjina e tyre është qartasi shqiptare. Por, çfarë thot një prej pasuesve? Tani historia e jepet në disa versione. Të gjithë e shkruajnë si pas shefit vetë, malazezët si pas shefit vetë, shqiptarët e turqit po ashtu. Ne ndjejmë veten si bosnjak. Në fakt, kjo familje ka origjinë nga Malësia e Madhe, më saktësisht nga Gruemira. Ka patur jo thjesht pushtet në zona si Shkodra, Kosova, Pazari i Ri e Plavë e Gucia, por edhe miqësi personale me familjen e Bushatlimëve. Roli tyre ka qenë i rëndësishëm edhe në lidhjen e Prizrenit, e megjithatë, konvertimi, humbja identitetit, kanë bërë punën e tyre. Ja se si jep disa detaje, pinjolli tjetër i familjes. Ashtu si që mund të dalohet në fotografi edhe identiteti i para arsve të tyre. Në origjina nga Gruemira? Olije Klomonej, jenë iz povishe skadra Gruemira. Olije Klomonej. O, tu të sudoshe iz Turski u Gruemiru, pa iz Gruemira o amë. Prej Turqie kemi ardhur në Gruemir, nga Gruemira kemi ardhur këtu. Sigurisht nuk mund të kërkosh tek banorët e thjesht përgjegjësi. Dhuna ka qenë aq e madhe, sa vështirë se dikush mund ta kuptojë në ditët e sotme. Humbja e identitetit nuk është imponuar vetëm tek popullsia, por edhe tek figurat historike të saj. Jo më kot, edhe Jakub Ferrin e Ali Pash Gucin shpesh mi janë përpjekur ti bosnjakizojnë apo të fshinë çdo gjurmë. Ali Pash Gucia duket shpesh mi si një legendë. E pra, a i është i vërtet, edhe pse sot në të gjithë krajinën nuk do të gjesh një memorial që ta përkujtoj. Njeriu që udhëqi shqiptarët në shumë gjarje të rëndësishme, është lënë krejtësisht më njanë. Edhe pse ai shkriu pasurinë e nuk mundi të linte pasardhës, sot ka humbur. E përveç këtij kroje asgjë tjetër
nuk e kujton në të gjithë krahinën Ali Pasha Kucin. Veç këtyre krojeve, asgjë tjetër nuk identifikohet me të. Këtu ngriheshin edhe sarajet e tij të dikurshme. Ka më se 50 vjet që askush nuk është kujdesur më për to, derisa humbën plotësisht nën baltë e gjelbërim. Jo më pak kanë pësuar në këtë zonë edhe komuniteti katolik, i cili përveç se është kurur ndjeshëm, ka kaluar përmes të njëjtave dallg siç muslimanët. Ata detyroheshin me përdhun të bëheshin malazez, të ndryshonin emrat e mbiemrat e të shkëpusin çdo lidhje me Shqipërinë e shqiptarët. Mjaft kisha katolike janë shkatruar, e mbi themelet e tyre janë ngritur të tilla ortodokse. Tash se vana diçka me fëmijë me pleqet ton 30 vjet. E përpara s'ka mujt në zonë kisha, po këta në thonë mesha këtu jo është. Ata dhe në të më këthyve, tash popullë yun, katolik, ata s'ka në ku më këthyve, shumica. Si më ka marrë tokë, shpi, të në jo marrë malive, të në. Jëmë kemë bolë popullë shumë. Nëse dikush mendon se skemat asimiluese funksiononin vetëm dikur, kjo nuk është e vërtet. Edhe sot, në vitin 2016, politikat mbytse ndaj shqiptarve janë thuajse të njëjta. Këtu është më e lehtë të jesh gjithçka tjetër përveç se shqiptar. Edhe pse parku i Kombëtar i Bjeshkëve të Namuna shtrihet në 75% të territorit e ku pronari janë shqiptarët, asnjë i tillë nuk punësohet. Drejtuesit sillen nga Podgorica. Në policinë kufitare, nga rreth 150 efektiv, asnjë nuk është shqiptar. Në atë qytetare është i punësuar vetëm një. Në administratën e dy komunave, Plave Guci, punojnë jo më shumë se 15 shqiptar, e po kështu në të gjitha institucionet e tjera. Shqiptarët nuk kanë përparësi në punësim. Shqiptarët nuk kanë përparësi në avancime. Shqiptarët nuk kanë shkolla të cilat ju garantojnë një edukim të mirëfillt. Shqiptarët edhe ato të drejta të cilat ua garanton kushtetuta nuk i gëzojnë në Maltezi. Këto janë ato të cilat secilit shqiptar që jeton aty ja vështirësojnë jetën, edhe ja japin atë ndjenjën e inferioritetit, që është një ndjenjë shumë e keqe që e orienton edhe ka e ndjenja se a ka shpresë apo nuk ka për atë vend. Sa i takon arsimit, situata është e njëjtë. Ka dy 4 vjeçare, një në Plav e dy paralele të kombinuara në Vuthaj me 9 zënës. Në Guci funksionon një shkollë fillore 9 vjeçare, ndërsa ajo e mesme në Plav ka diku 60 zënës. Mjafton të krahasosh statistikat për të kuptuar rënjen drastike të numrit të fëmijëve. Për me folë për numrin në nxënësave shqiptar, është një statistikë jo shumë e lakmushme, po du me krahasu me vitin 1969-70, kur në Vuthaj një klasë fillore, kemi pas vetëm 34 nxënës, 35 nxënës. Ndërsa sot në krejtë komunë Gusis i kemë 13 nxënësa që kanë filluar klasën e parë. Rënja është shumë katastrofale, do me thënë njerëzit ikin edhe nuk thejen. Por përtej numrit të tyre, një problem tjetër rënjësor, për mes të cilit hidhen themelet e asimilimit, është edhe ajo që u jepet e mësohet këtyre fëmijëve. Fëmijët në shkolla, libra që i përdorin janë libra të cilat hartohen, përpilohen vetëm nga autorët malazez, dhe në asnjë ekip profesional të cilët janë të hartues të librave, të themi të historisë, të gjeografisë,
të muzikës, tjera nuk ka asnjë autor shqiptar. Pra, fëmijët në shkolla nuk mësojnë asgjë, pothuajse asgjë për historinë shqiptare. Mund të jenë aty këtu profesor të lëndëve të caktuara, të cilët në formë ndoshta edhe të mshefur u japin disa leksione, por ato nuk janë të mjaftueshme që ata njerëz ta njohin veten edhe të ushqehet ajo që janë shqiptar. Nëse doni diçka edhe më absurde, mjafton të përmendim numrin e partive politike shqiptare. Ato janë treguesi më i qartë i ndarjes dhe përçarjes ekstreme që ekziston në këtë vend. Komuna Plav drejtohet nga një boshnjak, ashtu si ajo Gutsi. Ato undan pikërisht për të bërë të mundur që faktori shqiptar të minimizohej edhe më shumë. E kjo nuk ishte një skem thjesht e shtetit malazez, sako në mënyrë edhe më të turpshme, partitë politike shqiptare sobzuan të mbeturit. Në komunën Gutsi ka rreth 3000 banor, nga të cilët 480 votues janë shqiptar. Këta votat duhet i ndajnë në plot 5 parti politike të tyret. Kështu edhe në Plav, kjo qytet ka diku 6000 banor dhe jo më shumë se 200 votues shqiptar për 4 parti politike shqiptare. Se kush mund të kuptoj se sa absurde deri në ekstrem është kjo situatë. E gjithë kjo shernaje e turpshme e partive politike bëhet vetëm për disa poste anëtarësh këshilli, të cilët nuk i japin asnjë të drejtë më shumë shqiptarëve. Papunësia është mbytëse, e po ashtu mungesa investimeve, që e ka lënë këtë zonë të mrekullueshme për nga bukuria natyrore, tërsisht në arres. E vetmja shpresë është ajo që vjen nga vendi jam. Investimi tashmë në përfundim, që lidh Shkodrën me Vermoshin e me pikën kufitare në Plavë Gutsi, i ka dhënë një frymarrje jo të vogël shqiptarëve. Tashmë ata presin që dikush të kthej kokën, sidomos të larguarit, të cilët do të duhet të investoni në këtë vend, që ai të mos boshatiset e mos humb edhe më. Fatkeqësisht, edhe pse jetojmë në trojet tona, kemi mbirë si pakicë. Edhe deri sa trajtohesh si pakicë, kërkesat është shumë, plëcojnë në njërë matë kushtëzume. Nëse i kthehem sektorit privat, nëse kthehem zhvillimit turizmit, me hapjen e rrugëve të reja, të infrastrukturës, shpresojmë si ky vend do të gjallënohet. Paktën këta si jem këtu, do të rrim. Një shkollë si nuk ka nxënësa, ajo pa tjetër do të mbyllet. Edhe një shtëpi ku nuk përkunet djepi, ajo pa tjetër do të mbyllet. Dikur këto tokë afrimonin vetëm në gjuhën shqipe. Këtu niste shpirti i rezistencës, i dëshirës për të ruajtur identitetin. Sa shumë fshihet në këto zona, jo thjesht në kohët e sotme, por që në ato më të lashtat. Pikërisht për këtë, nuk janë lejuar kurrë gërmimet arkeologjike. Asgjë nuk duhet të kujtoj këtyre njerëzve identitetin e tyre, rrënjët, orën e Shqipërisë, siç e quan te dikur i madhi Gjergj Fishta. E megjithatë, gjurmët janë të vështira për të shuar, janë të vështira në Nokshiç, në Plavë Gutsi, kudo. Sigurisht ka qenë dikur, e është edhe sot e vështirë të jesh shqiptar, aq më tepër kur mbështetja mungon. E pavarësisht kësaj, ka ende shumë zemër në këto toka, ashtu si ajo e Liridonit 10 vjeçar. Fjalët e të cilit kanë sot peshë për çdo që jeton këtu apo jashtë këtyre tokave. Pse e ke rrit kaq mirë gjuhën shqipe? Se gjuhë shqipe do të më duhej për në jetën time. Unë e di krejtë serbishtën. Po, mua që e ko me folë shqip. Po. Në përqenë më shumë me folë shqip apo serbishtë? Shqip. Sa? Sa shqiptarë.